Për sot do bëjmë një lakror me miell misri të verdhë, përbërë si të janë. Miell misri i verdhë, bisha qepe të njoma, gjalpe dhe margarinë, majdanos edhe dhjozëm, vezë, gjizë, pak maja, kripë, kos edhe lëmpita. Do marrim në fillim do lajmë, do pastrojmë lëmpitat edhe bishat e qepe, do t'i grim në pjesë të imta, do t'i bashkojmë me majdanozin edhe me dhjozmën, do t'i bashkojmë me gjizën, me vezën dhe me pak kripë, do edhim edhe pak gjallë brenda, basandaj të fillojmë të përgatisim brumin. Për brumin, do marrim të ujtë nxehtë, do t'i edhim pak maja, pak kripë, pak gjallë, do t'i bashkojmë me miellin e misrit, e do shtrojmë shtresën e parë, do i edhim gjellën në mes, marrim do i edhim shtresën e dytë të miellit, mbasandaj do përgatisim kos me gjalpin dhe me margarinën të do i kemi të jetën për para, do përgatisim i shtres, do i edhim për sipër, dhe fusëm do i pjekim. Tani i kemi grirë të gjitha perimet, kemi grirë lëmpjetën, qepët e njoma, majdanozin edhe dhjozmën, tani fillojmë edhe përgatisim gjellën të mbushin, edhim lakrat. Shumë veta më pyesin çfarë emri kanë anglisht lëmpjeta. Këtë nuk e blen dyqan, lëmpjeta është black rager, që i ke familja e spinacit. Kjo mbillet në vazht. Edhim edhe majdanozin edhe dhjozmën. I bashkojmë së bashku duke i shtypur pak me dorë. Pasi do ta bëjmë me lakrat të pagatuara. Tani që i kemi shtypur me dorë lëmpjetat, i jedhim edhe 3 lugë gjalpë të përzirë me margarinë. I jedhim edhe gjizën. I tyrë dhe një kokë vezë. E vazhdojmë e përzim për sëri me dorë. Gjithë masën. Jedhim edhe pak kripë. Dhe vazhdojmë i përzim të gjithë përbërësit. Fillojmë përgatisim brumin. Mi marë 200 kg miell misri. Jedhim edhe majan. Jedhim edhe në një lukë kafe me kripë, i përzjetë së bashku. Edhe edhim ujtë nxehtë nga pak duke e përzjerë, dhe sa të bëhet masa e njëjtë të ushqim. Në këtë masë e lem brumin, tani marim dhe edhim i tepsi. Marim i tepsi dhe lujmë me gjalpë. Tani marim dhe edhim gjysmën e brumit. Dhe shëshojmë në të gjithë epsin në një shtres të letë në mënyrë uniforme.
Tani që kemi sheshuar gjysmën e brumit, e kemi hapur të mamë në formë pete, edhim edhe gjellëm. Dhe marrim e përhapim në të gjithë tepsin, njësoj si brumin, duke sheshuar me ndihmën e rrugës. Tani që kemi përhapur të gjithë gjellën e lëmpjetave me qepë të njoma, e ollojmë edhe pak më shumë këtë pjesën e brumit që kam mbetur. Kaq të ollë edhe pjesën tjetër të brumit, edhe hedhim. Tepsin dhe mbulon komplet masën e gjellës. Dhe përhapim lart mbi gjellën duke i dhënë një shtres të hollë. Tani që kemi përhapur komplet edhe shtresën e hollë të brumit për sipër, tani përgatisim kosin me gjalpin për ta hedhur për sipër. Kemi mbetur këtu margarinë dhe gjalp, i hedhim edhe kos. E rrafim së bashku të gjithë masën. Edhim edhe pak krip. Tani që është përzier e gjithë masa e gjalpit, margarinës dhe kosit me pak krip, tani marrim dhe edhim lart gjithë byrekun. Dhe tani të tërë shtresën e hapim për sipër byrekut në mënyrë uniforme. E marim dhe fusën furë dhe pikim në temperaturën 325 gradë për rreth 45-50 minuta. Ja dhe lakrori me miellë misri edhe me lëmpita e përfundoj pikjen. Tani e lëm të ftohet dhe presim në pjesë-pjesë dhe mbasandaj e servirim. Është ftohur lakrori me lëmpita dhe miell misri, e kemi prerë dhe kemi serviru në pjatancë. Kjo ishte menuja jon për sot. Ju bëftë mirë.